Shikoni këta ushtarë suedez që festojnë antarësimin e tyre në NATO me flamu Ylber. Duket spektakolare, por a është e vërtet? Unë jam Marta dhe do t'ju tregoj si të verifikoni imazhet dhe videot që gjeni online. Hapi numër 1. Kërkimi i imazhit në mënyrë të kundërt. Për një video, bëni një screenshot. Google Lens e bën të lehtë të shihni nëse fotografia ekziston tashmë online. Hapi 2. Përdorni mjetet të avancuara. Nëse Google dështon, përdor mjete të jashtme. Rivaj kërkon në shumë motor kërkimi, si Yandex. Për videot provoni InVid dhe WeVerify për zbuluar dezinformatat. Thjesht ngarkoni videon, mjeti nxjerr 10 screenshot kyçe për t'i kërkuar. Kontrolli ju në tregoj se ky material i sakt është nga Stockholm Pride në vitin 2023, një vit para se Suedia t'i bashkohej NATO-s. Pretendimi është i rrem. Hapi 3. Pyet AI-n për kontekst. Mund t'i pyesni modelet e mëdha gjuhësore si ChatGPT ose Gemini për kontekst shtesë. Thjesht ngarkoni screenshotin tuaj dhe pyetni, por keni kujdes. AI jep sugjerime, jo garanci dhe ndonjëherë bën gabime. Nëse këto teknika nuk tregojnë asnjë burim digjital ose keqbërje, ju gjithsesi duhet të mbeteni vigjilent. Mbani mend. Imazhet shpesh manipulohen ose u hiqet konteksti për ta caruar ose për të ndikuar opinionin publik në vendet caktuara. Kjo është një taktike e njohur në arsenalin e NHMI-s, ndërhyrja dhe manipulimi i huaj informacionit. Dhe është diçka që do ta shihni shumë më shpesh. Dëshironi më shumë këshilla? Gjeni linkjet dhe informacionin më poshtë dhe ndiqni Institutin e Studimeve të Komunikimit online.